edhe 65 dit, 21 orë, 23 minuta, 55 sekunda. Pra me kjojnë këta, pra me kjojnë. Qytetarët shqiptarë të vuajnë nga i njëjti stres. Edhe 65 dit e 21 minuta, 5 sekunda kanë ikur, qytetarët shqiptarë shpëtojnë nga hiret e Sali Berishës. Edhe shkoni për Lesh Ruçi. Sot, në çdo vend të botës, në çdo... Qa dha? Shkoni për Lesh Ruçi. A kam keq, në cilin parlament e Europës, do gjeje një kryetar parlamenti, ti thot opozitës, do ikni për Lesh. Po, ju do ikni për Lesh Ruçi.